Drejtoria e Përgjithshme e Arkivave dhe Agencia Shtetërore e Arkivave të Kosovës në bashkëpunim me Komunën e Tuzit në Malin e Zi zhvilluan konferencën e pestë barë kombëtare të arkivistikës. Kjo konferencë bëri bashkë ekspertët dhe studiuesit e arkivave të vendeve Shqipfolse dhe të arkivave të rajonit të cilët si gjdo vit diskutuan për problematikat, metodologjin e studimit, digitalizimin dhe përmirësimin e infrastrukturës së përmbajtjes, inovacionin si dhe vizionin e punës arkivave në realitetin e sotëm, veç arkivistëve të rjetëve arkivore komtare të pranishëm në kumtesa ishin edhe profilet e tjera të arkivistëve, institucioneve që ruajnë apo atyre që ndërveprojnë në ruajtjene e kujtesës kolektive.